prema da emisiju Gjem Shikues të nderuar edhe me këtë provit të sontme. Sonte në studio do flasim për pandemin dhe gratë shtatzone. Dhe në studio bashkë me ne edhe me ju, gjithsesi do jetë edhe doktoresha, specialiste ginekologe, Atije Ismaili, nga Gostivari, por e cila jeton dhe punon në Sloveni. Doktoresh, fitimisht faleminderit që ndatë kohë. Erdhët në provita këtu dhe shfrytzuam rastin do me thënë që sjedhim apo jo dhe drejt për drejt, ashtu si që edhe i kemi biseduar kohë më parë. Kështu që, por emisionin e sontëm do e filloja do me thënë me prezantimin e juaj, jo vetëm që jeni ginekologe specialiste punoni në Sloveni, ju bashkëpunoni edhe me kolegët e juaj këtu në Shkup, sidomos me ata të spitalit ginekologjik në Qajir të Shkupit, por nga ana tjetër, muaj më parë ju shpallët edhe si mjekja dhe ginekologja e vitit kaluar, apo jo, që do thotë po që në Sloveni, normal, flasim gjithë një për në Sloveni. Jeni edhe nga mjekët e para në Sloveni që u vaksinuat, ma dje arritet të vaksinojni edhe me dozën e gjithë. Për derisat e ne mjekët ose kolegët e juaj në Macedoni do të fillojnë vaksinojnë që nga dita e mërkurë. Mirë mbrëma sërdi, ju faleminderit për ftesën, ndjekin atësien që jam sonte me ju, dhe po, në muajin e nënt kisha rastin të marrë nominimin si mjekja më e mirë dhe ginekologja më e mirë në Sloveni, që më nominuan pacientët e Slovenisë. Ishte një nderë për mu që na e vërtetojnë që punojmë mirë, që sillen mirë me pacientët dhe që na nderojnë, edhe që nuk bëjnë dallime se unë që është një mjeke e huaj, dhe më thamë prej Maqedonie që jetoj dhe punoj në Sloveni. Për ndryshe, unë jam ginekologe, punoj në Novo Mesto të Slovenisë që 18 vjet. Specializimin e kam kryi në Sloveni, kurse fakultetin e kam kryi në Rijek të Kroacis, shkollën filore dhe të mesme në Maqedoni. Edhe jam, po, si shtreguat, jam me vakcinuar edhe me dozën e ditë, pasi në Sloveni filluan të vakcinohen së pari personali mjekësor, prej 27 djetor, edhe filluan të vakcinohen në shtëpit e pleqive, ashtu që ato personelit më kritik, dhe me thanë që janë më afer pacientëve potencial, apo jo me COVID-19, dhe ata me COVID. Ato që janë më të ndjeshë, dhe me thanë edhe të sëmurit kronik me sëmundje të ndryshme shoqëruese. Vakcinimi shkon rjetëshëm, një numër i madh i personelit mjekësor është vakcinuar, shtëpitë e pleqëve gati të gjithë, dhe tash kanë filluar edhe populata, dhe me thanë kanë filluar prej 80 vjet e të naltë, pas taj shkojmë prej 60 vjetë dheri në 80 vjetë dhe kështu me radhë. Vakcinat vinë rjetëshëm edhe në filim patën vetëm vakcinën Pfizer, ta është të fillojnë edhe me AstraZeneca, ashtu është kontrata e ministrisë shëndetësore. Dëmë të një e kishit tek ne të gjitha ta që do vakcinojnë nuk do e kënë, dëmë të në obligative, por thjeshtë do të vakcinojnë si pas vullnetit ose dëshirës. Ju e mërët me vetë dëshirë këtë vakcin, apo pse duheshte, dëmë të në? Edhe njëra dhe tjetra, me vetë dëshirë, pasi e ndjej vetën të rizikuar dhe jam në kontakt me pacient, me të sëmur, dhe nuk dëshirosha që të jem një ndër të sëmurit, ose që të shpërndaj sëmundje në dërmjet pacientëve, kolegve dhe familjarëve. Isha e lumtur që kisha mundësi sa më shpejt të marë vakcinën, pasi pata fat që nuk ish u sëmura deri në atë moment. Më 4 janar filluan u vakcinova me dozën e parë, mbas 3 javësh edhe me dozën e ditë. Kalova shumë mirë, nuk pata efekte anësore, si çdo vaksin, pak dhimbje në dorë. Na i përshkruaj, doktoresh, lutëm se tani do kemi neve, do me thonë, është dita e mërkurë, kur kolegët e juaj mjekët anës dhe personeli mjekësor do të fillojnë të vaksinohen, e qytetarët do të presin pakës dhe risat në vinë vakcina tjera. Në përgjithësi, së pari u vaksinuam mjekët që nuk ishim të sëmurë, edhe më shumë se 60% të mjekëve pat të reguam vullnet për të vaksinuar. Ditën e parë pak kishim dhimbje të dorës, kurse dikush që është pak më alergjik, ndoshtë të ndjente ndë një farë reakcioni, si që është një shije të gjuha, një shije metalike, mirë po ajo ishte një numër shumë i vogël. Nuk kishte njerës me kokdhimbje, me dhimbje muskujsh, ose me temperatur. Kishte një di raste që ishin të infektuar me COVID, nuk i këshin dit, ato patën një javë simptome më të lehta
si simptome të gripit. Dhe pas taj tash në mbas 3 muaj që ish mjekë që edhe personelit tjetër që ish ka qeni infektuar me COVID-19, ato tash kanë filluar të vakcinon me vakcinën e parë. Po, pa, do me thënë, këtë simptome i kishit pas dozës së parë, apo se përndodhë nga jo që kam dëgjuar nga ca mjekë të cilët janë vakcinuar jashtë vendit dhe motra medicinale, do me thënë, ka efektin e kanë daluar pasi që e kanë bërë dozën e dyftë të vaksinës. Cilat janë këto informacione se e thashë? Mund të tregoj se mas dozës ditë kalova dhe mami. Po njerëzit janë të ndryshëm, organizmat të ndryshëm, ashtu që disa mas dozës e parë, disa mas dozës e ditë, por ishin shumë simptome të lehta, si thashë edhe para, si mas çdo vaksinimi tjetër që kena pas. Unë vaksinohem edhe për gripën çdo vit. Gripën sezonale. Dhe mund të them se kisha 2-3 ditë dhimbje pak të muskujve, pak kokë dhimbje, mas gripit ma pak kisha efekte anësore me vaksinën e COVID-it se sa me të gripit. Edhe një çështje sa i përket vaksinimit, nga se ju e keni bërë apo jo vaksinën, do me thënë nuk keni pasur reagimet ose anësore, efekte anësore, problemet të tila e kështu me ratë, eventualisht të pyetësorin të cilin u abën, më interesën cilat ishin pyetjet, se po flitet të personat të cilat janë alergjik në ca medikamente nuk duhet të pranojnë vaksinën. Ishte një nga pyetjet edhe kjo? Dhe nëse po, me gjitha tjeni doktoresh, ani pse kemi të bëjmë një ginekologe, dhe më thani i dini këto informacione. Më vjen keq që nuk e marra me vete, po pyetësori ishte si për çdo vaksin tjetër. A keni alergjin ndaj në të një medikamenti ose në përgjithsi alergjit? A keni pas ndonjëherë ndonjë reakcion mbas ndonjë vaksinimi? Edhe nëse do t'i keni, duhet mbasi që ta marrim vaksinën, t'i shënojmë ato reakcione dhe t'i dërgojmë te infektologja që të marrë ajo shënimet edhe të ketë listën e këtyre krejt efekteve anësore. Asgjë speciale si nuk ka. Ashtu si që janë edhe regullat për vakcina tjera. Doktoresh, tani shkojmë tek çështja për çka edhe jeni e specializuar gratë shtatzëne. Mirëmbajtja e shëndetit të tyre gjatë shtatzanis, procesit të lindjes e kështu me radhë. Por para se të hymë në këto çështje, do doja dhe me thënë të nashqaroni pse gratë shtatzëne nuk duhet të vaksinohen kunder virusit korona ose smundjes COVID-19, nga nga tjetër, kur e dim se për shemull ato duhet dhe është e rekomandueshme që të vaksinohen kunder gripit sezonal. A ka këtu të bëj çështja që bëhet fjalë për një vaksin ende të panjohur, ende nuk e dim sakt, do me thënë se cilat mund tjenë eventualisht efektet anësore dhe disi si parandalim, ju jeni më të sigur që të thoni se gratë shtatzëne nuk duhet vaksinohen. Po së pare dhe të këshënis kështu, mbasi sëmundja COVID-19 është një sëmundje e re dhe jena ende duke mbledhur materiale edhe rezultate edhe të dhëna, sa i përket edhe gjithë simptomave rjedhës e sëmundjes, gjithashtu edhe me vaksinim, nuk janë bërë ende testime më të mëdha të gratë shtatzane. Pasi të gratë shtatzane nuk është lejueshme, mirë po tash paramendohet të bëhet një hulumtim pak më i madh që do t'i përfshi një numër të madh të grave shtatzane, por deri tash jo vetëm të dhënat, ato gra shtatzane që janë vaksinuar ose se kanë ditë që janë shtatzane ose kanë dhënë vullnetin e tyre të vaksinohen, ashtu që kena një numër të vogël dhe shumë pak të dhëna që të mund në mënyrë rutinale t'i vaksinojmë edhe gra shtatzane. Mirë po preferohet ato gra shtatzane që kanë smundje kronike, ose që mendohet që nëse sëmuhet me COVID-19 do të ketë pasoja më të rënda se sa të vakcinohet, atër i preferohet, ose ato që punojnë në shëndetësi, ose janë në kontakt me njerës që janë më të potencial për COVID-19, mirë po për të gjitha këto në bashkëpunim me gruan shtatzane, që ajo të pajtohet me këtë dhe të shprehe dhe ajo vullnetin për të vakcinuar. Nuk është të reguar se vaksinimi grave shtatzane ka bërë, ka lëndë një pasoj të gruaja shtatzane, ose të fetusi, ose të foshnja, mirë po, prapë se prapë nuk ende nuk e kena bërë më një rutinale. Unë para se më erdhë këtu në emisionin tuaj, u mundova të lexoj edhe këto hulumtimet në të Anglisë, të Amerikës, që të marrë të dhëna, nuk është reguar se ka bërë dëm vaksinimi, mirë po, ende nuk është bërë si rutinë që ato
të përfshihen si gjithë popullata tjetër. Do me të mund të konkluzojmë se kemi të bëjmë me një parandalim eventual të ndonjë reziku. Ashtu i vija, po jo? Po jo, në atë mënirë, mirë po si një farë... Kujdesi për gratë shtazane, në basi nuk jam bo ende hulluntimet përcaktuara. Edhe pse, gratë shtazane një lojë së muhen si gratë tjera të njëtës mosh. Nuk janë ato më të... Rizikuara ose të prevenuara? Prevenuara, se sa gratë tjera. Edhe gratë shtazane që janë sëmur, me COVID-19 kam pas posaja pak më të rënda se gratë tjera në atë mosh, gratë të shëndosha në atë mosh. Ne gjithësësi do flasim për pandemin se si po ndikon të gratë shtazane tek sidomos edhe për virusin korona, por edhe një këshilë në fillim të emisionit, kur jemi të vaksinat. Të ne gratë shtazane, do thoja se... Nuk para përqenjë shumë të vaksinohen kundër gripit sezonal, por kemi edhe gratë të cilat, si pas rekomandimeve të mjekut, me thënë, vaksinohen kundër gripit sezonal. Si që ndronë puna me gripin sezonal dhe vaksinimin, si do mas atje në Sloveni, dhe normal me që pashkurnoni edhe këtu, apo jo me kolegët e juaj nga Shkupi, besoj se i keni këto informacione. Qëfar do këshitë thënë këtë drejtim, që pas taj ndalimi të kë qështja e virusit korona dhe është një farë rutine dhe vaksina e gripit të shpre viteve 60 është e sigurt dhe njerëzit masivikisht vakcinohen. Edhe gratë shtatzane ne që në fillim, ginekologët i preferojmë që të vakcinohet për gripin, të më thanë mundet gjatë gjithë shtatzënsis edhe për kolin e keq ose pertusisin, që mas 24 jave shtatzënsi preferojmë që të vakcinohet, ajo e mbron nënën, por mësë shumë foshnjën bas lindjes. Dhe mund të them që janë shumë të disciplinuara, janë shumë të edukuara në atë mënirë për shtazënsin e vetë, për jetën e shtazënsis, edhe ne nëse harojmë të apërmendim ato vetë e kërkojnë, edhe gati 60% të populatës përfshirë dhe gratë shtazane vakcinohen kundër gripit. Se gripi në fakt ka rjedha më të rënda, është rëguar se ka pas rjedha më të rënda të gratë shtazane se sa COVID-19. Më shumë gra kanë qenë të shtrira në spitale dhe në natën intenzive se sa në për COVID-19. Pakës më herët theksuat se gratë shtatzëne janë të rezikuara nga virusi koronës, po aqësa edhe personat e tjerë. Qëfar desha të thoni me këdë? Dhe se moshe të nuk janë të mbrojtura, edhe pse janë shtatzëne nga COVID-19, për atë shkak... është mirë që edhe ato të kenë kujdes, të kenë të marin për shembul vitamin D, u thona ne, pasi në sezonën e dimrit vitamin D mungon, është vërtetuar se mungon në të gjithë populatën, edhe ajo është një farë faktori që ndihmon për inflamacionet edhe për imunitetin, si shta masat mbrojtëse që më njohim të gjithë, që vlejnë edhe për gratë shtatzane dhe që të mos lëvizin shumë në për ambjente të mbillura me turma të mbraja dhe sa më pak të shkojnë në për spitale në vendet ku gjendë njërës të sëmur ashtu që këna vur jetën telefonike që të mund të marin këshilla të bisedojmë edhe të udhëzohen gratë shtatzane nëse kanë pyetjen rreth COVID-it nëse ka të familjet infektuar ose diken që të mund të drejtojmë se ku të drejtohen në për cilët ambulanta, në për cilët... Nga përvoja ju e deri tanishme, do me thonë, do doja një informacion, një shqarim rreth COVID-19 dhe grave shtatzëne. Si është gjendja të kjo në Sloveni? Keni apo jo gra shtatzëne të diagnostikuara me COVID-19? Qëfar ndodhen këtë rastë? Pastaj edhe gjatë lindjes, pëse të mos themi e kështu me ratë. Si është gjendja dhe me thënë me pandemi? Në fillim, si është rëgova, me njëherë formuam ne një rjetë, në Slovenia është e vogël, sa Maqedonia me 2 milion banor, mirë për jetën e shëndetësi se kanë shumë të organizuar, o organizuam gjithë spitalet në për rejon, edhe me antë internetit, zoomit, i bëm rekomandimet, se si të kutullë zonë, si të veprohet organizimi u bënë në për spital, edhe u formuan dy qendra në spitalet universitare, dhe me thënë Ljubljane dhe Maribor, ginekologjike,
që të udhëzohen këto gra që janë me COVID pozitiv ose të sëmura, atje është ambulanta e specializuar me një numër të caktuar të mjekëve që i ndjekin këto raste edhe nëse nuk kanë simptome dhe nëse kanë simptome, që va bëshin testet laboratorike para shtatzënësis me udhëzime që të bëhen gjatë lindjes edhe me udhëzime që farë të meren mas lindjes që të marim të dhëna tona në shtetin tonë, dhe me thanë të Slovenisë, që të dim, të kena dhe përvojat tona se si ka reaguar COVID-19 në gruan shtatzane. Do me thonë, të gruja shtatzane dhe të foshnja, pastaj meren edhe këto testet PCR, që të shohin që a përhapet edhe të foshnja, me qëfar përhapet, a me antplacentës, a me gjak, a me qumësht, a gjatë lindjes. Ashtu që kena edhe përvoja tona deri në tani edhe do t'i ndjekim edhe më tutje gratë shtatzane. A qëfar këto të dhëna, qëfar konkluduan? Me këto të dhëna, i keni këto informacione? Po, i kena dhe i ndjekim, ashtu që i marim prap këto informacione për qendrave terciare, pasi njëherë në muaj gjithë spitalit i inkludojna në Zoom edhe i të regojmë këto raste që i kena pasa raste, si kanë qenë rjedhat, qëka duhet bëhet, edhe po është vërtetuar se edhe antigenet e virusit COVID janë gjetur edhe në placentë, edhe në vagin, edhe në qumësht, edhe në gjak, ashtu që dhe me thanë mundet COVID-19 të dëpërvirë, mirë po duhet për të themë që është një numër i vogël, mëse shumë të nuk është, nuk ka shkuar të foshnja, por kam betur të nëna, mirë për një numër i vogël ka të përtuar virusi edhe të foshnja. Po, dhe të rritëm ti përkujtoj shikuesit se në studio kemi doktoreshën Atije Ismaili, ginekologe, cilja para se gjithash flet për menagjimin eventual të COVID-19 dhe grave shtatzëne, por nga nga tjetër, nëse eventualisht keni interes shikues të ndërruar dhe nëse i shihni një linja telefonike në ekran, mund të shqyzoni rastin të pyjës një doktoreshën për qëfar do ju që do dëshironi, nga se në studio nuk mund të kemi shumë shpesh, është nga Slovenia, mund të pyjët një përpërlojën e saj për gjithka që ka ju intereson e që ka të bëj me fushën e ginekologjit. Doktoresh, treguat ca informacione, ca konkluza, se qëfar keni konkluduar nga ato hullumtime, por, nga nga tjetër, dhe me thënë, do doja të ashtë nga tregoni edhe faktin se qëfar nëse eventualisht duhet bëj një grua nëse e shef që ka ndonjë simptom, e pastaj nuk është e sigur se kemi të bëjmë me ndonjë ptohje, me ndonjë grip, apo ndoshta me virusin korona. Tash nuk di, ju thatë se nuk dalon, do me thonë, simptomat janë të njëta edhe të grashtat zone. Simptomat ne informuam gjithë ginekologët e rajonit, unë tash do të flasë... Ka diçka specifike eventualisht? Ne informuam gjithë ginekologët edhe ne në spital që të gjithë gratë shtatzane që të kejnë do një simptom të ngjashëm si që është me temperaturë, në basi një 40% paraqitet me temperaturë, me dhimbje të muskujve, të nuk ka nuhati ose shije, ose nëse ka ndo një prej të afrave që është i sëmur, buri ose familia më afërt, që të thrasin në telefon, që të bëjnë testimet, gjdo javë ka fundi shtatzënësi, gjdo javë deri sa të vjenë në lindje, që të mos vjenë e infektuar në spital, pasi aty janë të shtrirë dhe gratë tjera të shëndoshe dhe personeli tjetër, deri sa nuk ishim të vakcinuar. Ashtu që kjo rjetë funksionan shumë mirë, edhe ginekologët amë, gjdo gru shtatzënë e japë numrat e telefonit, ku të thiren, ku të shkojnë të testohen, bëm orë të caktuar në spital, aty ku është qendra COVID për testim, që vetëm gra shtatzane të vim për ora 11 për shembull deri në 1, edhe këtu kishin mundësi të vakcinohen çdo javë, nëse kishin simptome edhe më shpesh, por 3 javët e fundit, nëse kishin ndonjë të afër të sëmur, ose nëse kishin dëshirë të testoheshin mund, kurse tash, muajin e fundit, dhe me thamë prej 1 janar, çdo pranim në spital testohet me teste të shpejta. Nëse testi shpejt del pozitiv, atëheri bëjmë edhe PCR testin, edhe ato gra, derisa të vinë testi, janë në zonë të caktuar, dhe me thënë në zonën gjirë hiri, thëna ne, që nuk dihet ende si është rezultati. Ati edhe personeli është i veshur, është i përgatitur, si kurse me qenë e infektuar, derisa të vjen testi, pastaj mund të rije njëjtë si kinë se me qenë negativ.
gra që janë pozitive, nëse ende nuk është lindja duke përparuar, ato i transportojmë në qendrën terciare, ku ka edhe më shumë personele dhe janë më të pregaditur, por nëse është gruaja duke lindur, kena dhe ne dhoma, vende, izolime, personel thirim edhe prej shpije nëse është nevoja. Ashtu që dhe ne jena të pregaditur për lindje të më të shpejta ose të pa planifikuara. Mundona që ti planifikojmë lindjet, edhe këto procedurat kirurgjike, i thirim para, disa dit, i pyesim a janë mirë, kur vinë, vëmasim temperaturën, gjithë analizat laboratorike, edhe testin e shpejt. Të gjithë të që pranohen në spital, edhe pse rastet e ralla janë, kur lindë foshnja, do me thënë, pozitiv në virusin korona, si reagoni atëherë? Për dhe atëherë njëtë, si me të rriturin, i veqojmë nënën edhe foshnjen, mirë për nuk e ndalojmë që nëna të jape gjithë foshnjës, nëna me maskë, më shumë pastrohen në to pajisjet se ende që preken, motrat janë të edukuara, mjekët gjithashtu, ta shena mësuar, më në fillim kishim pak probleme dheri sa i mësuam këtë protokollet rjedhen ato, mirë po tash nuk na habit as një rast organizohana shumë shpejt dhe Sloven përgjësia njërës të disciplinuar dhe i ndjekin regullat. Besoj që problemi më i madhë është se si vendosni, kur vendosni dhe me se i trajtoni grashtë të dhënë, e dim se në 3 muaj ushën e parë, dhe me thënë, nuk rekomandohet konsumimi antibiotikve, shumë ilaqeve të tjera. Po, ashtu edhe ndoshta, ju jeni këtu, normal, do në korrigjoni nëse gaboj. Edhe për foshnjën e posalindur, vetëm nëse eventualisht është e domosdoshme. Atëherë, dhe me thënë, si pas cilave protokolle i trajtoni ju gratë qëta të zëne? A janë protokollet e njëta me ato që... Protokollet janë të njëta, mirë po në përgjësi, si që dim, një numër, një përqindje është asimptomatike. Dhe me thanë, unë i kam të disa numra, një pikdi përqindje në asimptomatike. E cërije të lehtë ka dhe më 80%. Dhe me thanë që nuk ka nevojgjë të shërot në COVID, në qendrën COVID. Pase e cërije të rëndë ka 11% pre 100.000 grave banorve. E cërija kritike është 4.7%. Edhe ka edhe vdekshmëri 2.3% në të dhënat më të reja që i kam zirë prej ERCOG, dhe më thënë Organizata Shëndetësore e Evropës. Edhe këto rastet e rënda të gjithë shëronë në COVID qendrë, edhe pësë është gru shtatë zane. Derin të e suria me lehtë ose e moderuar, i mundona në bashkëpunim me internistët, me anestezologët, reanimatologët, infektologët, bashkëpunojmë maksimalisht, edhe mundona që të ndjej gruaja vetën mirë në ginekologi dhe akusheri, por nëse ka nevoj për një shërim për në enotën intenzive, pa tjetër që ajo transferohet atje. Nëse ka nevoj, kurse foshnja në klinikën pediatrike. Po, eventualisht, do me thënë, mund të flitni për trajtimin për ilaqet që i përdorni të gratë shtatë zëne, apo ato e dhe jalemi infektologëve? Ato dhe jalemi infektologëve, pasi ne nuk i kena në repartët tona të rastet më të rënda. Aspekti psis... Vetëm këto për simptomatike, dhe me thënë për të leshquar... Regull, atër simptomatike është ma mërmendja kunder temperaturës i la, që pa antibiotika, a i bia është të dëtërit? Tjerit i shërojnë në tjendrat, edhepse bashkëpunojmë disa kolegë më të rritë specializantët, edhe studentët që jenë të detyruar të shkojnë në qendrat COVID të punojnë nga 2-3 javë, mirë për masë si profesion jonë është pak më specifik, nuk deshën që neve të nga rizikojnë të nga qojnë në qendrën COVID, thanë se punën tonë mund të kryinë dhe specializantët edhe mjekët tjerë. A ju duhet jeni aty për nga juaj, thanë nuk mund të kryinë zdo mjekë, ashtu që ne qenë disat kursirë, edhe nuk shkuam në qendrën intenzive ku shërojnë të sëmurit me COVID. Doktoresh, aspekti psiqik? Sa po ndikon të gratë shtatë zëne, kur kemi të bëjmë një pandemi dhe kur e dim se poshtë pandemi e rezikshme? Varet se kush... Êshtë një pjetje shumë e vend edhe unë desha të përmes se nuk duhet të harojmë këtë aspekt pasi ki izolimi, vetë izolimi, shtatë zënësia, papunësia, po edhe kushtet socioekonomike kanë hasë që kanë pas kena vërtetuar që është një pyetje rëndësishme dhe që nuk duhet haruar të pyesim gruajën se si ndjehet në këto
në këto ditë se a kanë ndonjë problem sa I përket së çështjes depresive ose anksiozitetit ose po edhe dhuna mbasi janë njerëzit më të izoluar janë në shtëpi është vërtetuar se edhe është rrit dhuna në familje pasi vetë këj aspekti financiar, izolimi, stresi, rreth kësaj situate e ka pruar edhe rritjen e dhunës në familje. Ashtu që gjithsesi se duhet gruaja shtatzane të bëhet kjo pyetje se si ndjehet. Zakonisht kur e pyesni, kena dhe pjetësor, cilat janë reagimet se edhe pa qenë e prekur me virusin korona, vetë izolimi e bën të vetën. Kena edhe pjetësor, sa I përket kësaj ashtu që nëse e vërejmë se ka ndonjë tregon ndonjë shenjë se ka ndonjë ankth, si ti thon, atëherë patjetër japim pjetësorin edhe drejtojmë te psikologët që janë në akushëri. Tërish, ne do të ndalimi edhe tek çështja, edhe pse ju e përmendët, fillim për parandalimin, se të njëjtat këshilla, do me thënë, janë, apo jo të njëjta janë edhe për gratë shtatzënë, po edhe për të gjithë qytetarët e tjerë. Por një krahasim ju lutem, a mund të bëni me gratë shtatzënë tek ne, eventualisht patë që takim, apo jo edhe me kolegët tjerë të juaj nga Shkupi, cilat janë komentet, si që ndronë puna tek ne? Unë pak jam informuar masi jam në kontakt me kolegët të në Shkup, edhe në Gostivar, edhe si që shofë shdo kush mundot në mundësit e tire dhe në teritorin e vetë, edhe këtu janë bërë disa masa mbrojtëse, si të them, në spital që të mos infektohen mjekët edhe personali tjetër mjekësor, kanë bërë matjen temperaturës, kanë bërë pjetësorin në fillim para pranimit, në një klinikë kanë bërë edhe testet para se me u pranuar gratë shtatzane, disa jo, edhe janë munduar të informojnë gratë, nuk mund saksisht të folë, është dhe jetë mirë ndë një mjek. Rego, atë janë tashmendimin e juaj. Por, e shokës edhe këtu gjatë kohës, vetë situata nga ka mësuar, nga ka bërë të detyrueshëm që të mund të mbrohen, ambasi në fillim së muhen një lloj numër I madh I kolegëve dhe atëre meren edhe masa më të më rigoroze dhe të ndryshme që të mos vjen deri te kolapsi në shëndetësi. Një problem në vete është kur një grua e prekur me virusin korona duhet apo jo të lindë foshnjën, por shpesher kemi edhe raste kur ndoshta me operacion ose me ndërhyrje kirurgjike të famshën si zarian, për shembull. Si është aty, si do e sharoni këtë? Edhe eventualisht mund të rezikohet apo jo jeta e saj? Gjithsesi se nuk duhet të lejojmë këtë, pa mërë parasisht ne jena mjeke dhe do të ishte edhimshë nëse do të në atë moment do të mundoshim të kursejmë vetë vetën e jo rastin. Të regova ne kena pajisjet, kena vendet, dhomat speciale, ashtu që nëse vjendrit e lindja normale, një mami vishet me veshje mbrojtëse, prej në kapel, maska, dyfisht, me mantel special, adekuate, profesionale që është po. Edhe ajo izolohet mrenda me gruan. Dhomat e lindjes të ne janë me gjama, një pjesë është me gjama, ashtu që komunikojmë me telefona, që ka telefonin mrenda në telefonin jashtë, qëfar I duhet, ja japim me qese special, ja fusim qese, na jep neve, na japim asaj. Një mjek është gati të vishet nëse ka nevoj të intervenoj, mjeku tjetër thiret prej shtëpis. Nëse është për rast cezarian, gjithashtu vishen kret komplet personeli, informohen para që kena gru që është në lindje, nëse do duhet që të jenë të pregaditur, nëse vjen drejt e lindja me cezare. Është që maksimalisht bëjmë, si thonë, ushtrime si të zjarfikësve, në herë në javë, njëri vishet, tjeri të shqyqojmë, kena bo video që e kena në kompjuter në gjdo repart, edhe I shohim ko pasko që të kujtona se si është renditja e veshës që të mos nga trona, ka duhet të him, ka duhet të dalim, kush duhet të jetë personeli, ku duhet të rim, sa ma pak njerës, gjdo kusht e vendi vetë. Këto ushtrime bëhen edhe pa mos qenë COVID-19 në raste urgjente të cezares që mos të harojmë se kush ku e ka vendin, tash edhe njëherë më tepër.
Ashtu që mendoj se në çdo rast që jena të përgatitur nuk na befason as lindje e normale, as lindje me cezarja. Kur jemi tek grashtat zënë dhe gjendja me COVID-19 ose thënë më saktë grashtat zënë dhe COVID-19, përveç atyre këshillave që të mos takohen shumë me njerëz, mos lëvizin, fatkeqësisht edhe pse gruaja është atë zonë apo jo, duhet lëviz, duhet qarkullon, nuk duhet rrin shtrirë, nga se duhet, është problem në vete ajo, por nga ana tjetër doktoresha që ta përkufizojmë këtë, ta përmbydhim këtë temë, dalim të probleme tjera, se jo shpesh mund t'ju kem drejt për drejt në studio, si do i kishit sharuar parandalimin e këtyre probleme, po aq më shumë eventualisht komplikime nga COVID-19, nëse eventualisht mund të kenë që të mos i fiksojmë tani, do me thënë, grashtat zone. Po, në përgjithësi. Se edhe ashtu do shta e kanë vështirë të mbajnë këtë... Po, ne për herë edhe në mediat edhe gjithkund që të mbajnë masat të rinë bilur, të, si që thatë, nuk është krejta jo. Harojmë të thona për ushqim, për ushqim të shëndetshëm, harojmë të thona për aktivitete fizike, harojmë të përmesim pirjen e duhanit, që edhe ajo bën dëm të madhe. Imunitetin, si do mos, po. Edhe këto sende janë dosende që mund të ndihmojnë, që edhe nëse kena ndë një sëmundje të gripit, virus normale, apo COVID-19 të i kalon më lehtë edhe më mirë, ashtu që përveç masave mbrojtësave që më veç i dim, edhe ushqim të shëndetshët, aktivitete fizike, edhe dosende që nuk duhet alkoholi, pirja duhanit, drogave, këto i harojmë t'i përmesim që edhe këto... Po disi, nuk na duket do shta edhe normal nëse i përmendim se zakonisht të mendojmë se gruaja shtatë zonë i din këto dhe nuk i praktikon. Doktoreshë, në këtë drejtim, edhe një, ju këshidh, po i bje si një rekomandim të juajin eventualisht, a mund dikoj negativisht konsumimi i antibiotikëve nëse është e domosdoshme të merret nga një grua shtatë zone, edhe në cilën rast për shembull nuk preferohet? Ne kena antibiotik të caktuar se çka mund të marrë gruaja shtatë zone. Por nëse vjen deri te ndonjë sëmundje, pa marrë parasysh a është COVID ose ndonjë sëmundje tjetër, kena analiza laboratorike me të cilat e shohim sa ka erë deri te infekcion me bakteria ose jo. Nuk preferohet që antibiotikët të jepen vetëm nëse është me virus. Në mënyrë rutinale, por nëse e shohim që nëse imuniteti është dobësuar, edhe nëse ka ndonjë sëmundje me virus, edhe atëherë nëse vjen bakteriet masi edhe në spital kena bakteria që qarkullojnë, atëherë edhe nëse analizat laboratorike, temperaturë kena shenja që tregojnë se është sëmundje bakteriale, atëherë jepen antibiotikët që mund të jepen gjatë shtatzënësisë. Asesi në mënyrë rutinale nuk jepet antibiotikë. Në Sloveni duhet për një antibiotikë di mjekë të në shkruin që të jepet antibiotikë, shumë kanë kujdes, edhe mjekët tam, edhe gjinekologët, edhe në përgjithësi në spital, bisedot, a duhet, a jo, ditër herë meren analizat edhe nuk jepet në mënyrë. Mendoj se të ne pak më shumë përdoren antibiotikët se sa është nevoja. Të ne ndo njerë shpesh edhe pacienti i kërkon si parandalim i komplikimeve. Gjë që nuk pajtojnë ju, as mjekët, po ja që... Bona rezistent në antibiotik, pasi kena së mundje shumë atë rënda që nëse bona rezistent, atër ku dojtë nevoja me madhe për antibiotik nuk do të na ndihmojnë. Ti që të sojmë pak gratë shtatë zënë tani. Si ta kalojmë më lehtë, me thënë, një shtatë zëni këtë kushte pandemije, nëse mund të relaksojmë i disi? Po, gratë shtatë zënë, une mendoj se kanë qenë shumë të kujdeshme dhe masja instinkti nënës paraqitë që në fillim të shtatzënësis, kanë qenë më shumë të kujdesme se sa populata në përgjithsi. Më pak kanë dalur, më shumë janë kujdes gjatë për ushqimin, për vizitat, më shumë kanë thirur, masi ne kena edhe ginekologjia dhe akusheri, më shumë kanë thirur të pyesin se kur mund të vinë, kanë erdhë në terminet e caktuara që mos të ketë shumë njerës në vendet ku pritet para ambulantave,
Më ka befasuar mu dhe kolegët e mi se sa të disiplinuara janë treguar dhe se sa të kujdesshme. Edhe ashtu që nuk kena pas në spitalin tonë ndonjë problem, po edhe te spitalet terciare ka pas numër i vogël të grave shtatzane që kanë pasur probleme dhe që kanë qenë në notën intensive. Harova t'ju pyes, i keni ndaluar apo jo vizitat e familjarve derisa gruaja shtatzane qoftë me shtatzani patologjike? Po. Vizitat familjare si, kanë qenë të ndaluara për të gjithë në spital. Vetëm kanë qenë të lejuara për fëmijët në pediatri. Kurse të ne kanë qenë të lejuar partneri gjatë lindjes. Nëse është i shëndosh, është bërë pjetësori edhe për gruan shtatzane edhe për partnerin. Edhe ka qenë gjatë lindjes, edhe 2-3 orë mas lindjes, nëse ka qenë lindje normale, nëse ka qenë cezare 1 orë mas lindjes, kurse në repart nuk kanë qenë të lejuar partneret ose familjarët tjerë. Regull, shtatzania dhe rreziqet. Se tani aq kemi shumë pyetje për ginekologe, sa që është vështirë edhe t'i zgjedhim ato. Cilat janë ato rreziqet gjatë shtatzanisë, të cilat mendoni se duhet të theksohen në këtë emision? Po, gratë, në përgjithësi, ka mund të ketë shumë rreziqe, mirë po, do të ndalen vetëm të disa më kryesore, edhe kena hasë se më shumë kanë qenë të rrezikuara gratë shtatzane që kanë qenë në moshë, të me thënë, prej 40 vjetë e të nalë, pasi në vendet përëndimore lindja pak vënon, vëshka këtë karierës a trendit. Edhe pastaj ka qenë më të rizikuara gratë me peshë më të lartë, do me thamë me bëmbi peshë, ato që kam pas disa sëmundje kronike, si që është tensioni lartë që ka qenë para shtatzënsis edhe gjatë shtatzënsis, si dhe gratë shtatzane që kam pas diabet para shtatzënsis. Edhe është hasë se kam pas problemi gratë që kam pas një status social-ekonomik më të ullët gjatë shtatzënsis, ato kanë qenë pak me imunitet më të dobët dhe to kanë qenë i kena hasë si rreziqet më të shpeshta që jam paraqit gjatë kësaj situate. Të ne ginekologët rekomandojmë çdo muaj nëse s'ka probleme gruaja shtatzane të vizitoj mjekun ginekolog ampor, 2-3 muaj para do me thënë lindjes, të vizitoj edhe spitalin, që të shofin se cilja grua, dhe me thënë, do vje, do duhet të lindë foshnje në spital, që të thjesht të dinë se shpesher pëndohë të knej, s'faku të knej në disa vende ose ca gra shtatzënët të cilat për herë të parë spitalin e shofin mu ditën ose orën kur duhet të lindin. Si e kishit komentuar ju këtë? Po, në Slovni kanë edhe këto kurset gra shtatzane që i vjojnë, dhe me thamë prej javës 20, që në atë rrasë oto janë në spital, ati mamia tona, mjekët, mbajnë ligjërata, pastaj shkojmë e vizitojmë dhomat e lindjes, por kena edhe vizita që janë individuale nëse gruaja shprejt dëshirë, mirë por nuk preferohet që ajo me dëmost të vizitoj spitalin, pasi kur vjen të linde, njëftojmë me rendin e ditës dhe me rendin e spitalit, ashtu që në atë moment informohet, por në përmedje, gra shtatzane kanë shumë revista që informohen për para dhe gjatë vizitave të ginekologu, ato i morin informatat e duhora, pyesin, ne u ajapim rendin e ditës ose rendin e spitalit që të dihet se si duhet të sillesh kur vjen në spital, ato dokumentacione vajapim gjashtë të zënsis që ato t'i ledzojnë edhe pasaj kur të vinë në spital për pranim ato mo janë të përgatitura dhe pyetje që ju intereson edhe të nëshkruin si të thanë të reguloren se dakordohen me regula që ja kena parafitiruar se i pranon gjatë lindjes. Ditë më par ishte java ndërkomtare luftës kunder kancerit në qafën e mitrës. Po, si që ndroni me informacione rreth këti problemi? Êshtë problem global, problem botror, problem i shpesht të gratë të femrat? Po, në disa shtete është problem pak më i madhë të the, mirë po në Sloveni, viteve 10 vjetëve të fundit e mrimat kulminacionin e numrit të testimeve. Dhe me thangë të vendet më të zhvilluara me mjekësi, si që në të shtetet
Skandinave, ato e kishin rendin e parë me 7% të testimeve të përfshira gra, 7% të grave të përfshira me pap testet të rregullta. Ne që 10 vjet të fundit edhe ne e kena mbrim për mbi 7% të testimeve të grave, që do me thanë që regullisht grat vinë në testimet të regullta për pap testin. Sa ko? Si pas ne, ne kena në 3 rekomandimeve të reja? Vjet, si është, të ne, nëse nuk gabu i çdo 6 muaj, çdo jo, një vit është vjet, rekomanduar? Nëse është negativ testi i parë, përsëritet mbas një vjeti, nëse del edhe testi i ditë, që i kena këto gradat A, për shembull, nëse është edhe testi dit në basë një vjeti negativ, atër në gjdo 3 vjetë, preferohet në gjdo 3 vjetë, do me thamë prej 20 vjetë e deri në 68 vjetë. Nëse nuk gaboj virusi ose HPV-ja, atë që përfolio dhe në lidhje me këtë, fjallë, kjo shkakton apo jo? Po, në lidhje me këtë, virusi HPV është shkaktari mbi 90% të kancerit të qafës o mitrës, për atë shkak, preferohet edhe vaksinimi i HPV-s, të dalim pak edhe të vaksinimi i HPV-s, që gjithashtu nuk është obligueshët, asë një vaksin nuk është obligueshët me liqë, por preferohet vajzave prej 12 vjetë. Po, më të tojë si sot klasa 8 të këneve, të ne e 7, vajzë i me ka 11 vjetë edhe dhe shklasi 6, ashtu që u preferua, edhe pasaj u mundësot dheri me 26 vjetë ato që janë vërnuar, ose nuk kanë mundur të marrin vakcinën, ose nuk kanë vendosur, që dheri me 26 vjetë është pa pagesë. Disa nëna mendojnë që janë shumë të vogë, shumë të mitura vajza që të vakcinojnë aq herët, mirë po kjo është qëllimi, që vakcina të merret sa më herët para marrëdhënieve të para seksuale, atëherë edhe imuniteti fillon të punojë edhe të mbajë mend. Do të thonë vajzat e reja tek ju nuk ngurojnë, vakcinohen? Vakcinohen, vajza ime është vakcinuar edhe mbasi unë si mjekë dëshë të tërgoj edhe shembul, për në nga tjera të kretë më pjeqin se të vakcinohet vajza ime, dhe në basi vakcinua edhe ato në nga tjera më lehtë të këshin të vendosin për vakcinim. Tash mundohen atë edhe djemë të hinë në këtë regulore dhe edhe djemë të mund të vakcinohen, pas edhe të e mbartësit. Se nuk është vetëm qafa e mitrës, me HPV mund të ketë infekcion edhe të organeve të gjenitale të jashme, edhe të vaginës, po edhe të fytit. Po, pastaj, do me thënë, çdo, nëse nuk gaboj, diagnostikimi hershëm edhe trajtohet, apo jo, nuk vije deri tek... Nëse njëherë në 3 vjet, gruaja vjen regullisht, mund të prevenohet të mos vjen deri te karcinomi qafës e mitrës, dhe është më kat, mbasi qafa e mitrës është një organ që mund të mbrihet edhe mund të testohet me pap testin, pasi kene organe që janë për shumë trupi i mitrës është mbrenda në barkë edhe vezoret, ato nuk mund në mënyrë rutinale të prevenohen edhe të diagnostikohen, ashtu që është mëkat që neherë në 3 vit një femër të bëjt një kontrol, të mos bëjmë një pap test edhe me këtë të shputon jetë. Dhe një smundje tjetër më problematike, cilën do të doshit, do doni të theksoni në emisionin e sonte, më thashë kemi shumë çështje për të folur, por ja që po ju lë juve nga së është hera e parë që po vini drejt për drejt, ne jemi takuar, ju kemi pasur me intervista të shkurta në Provita, po jo edhe kështu drejt për drejt. Po tash, mos dalim shumë tema tjetra, dhe me thanë një sëmundje shpesht e femrave është sëmundje e gjirit, si dhe mos mas 50 vjetë, ashtu që edhe atëherë preferoj që të bëhen kontrolat e regull të mamografisë, por kena smundje tjetër që paraqitet shpesh, do të kthehem prapë në shtatzënsi, është diabeti në shtatzënsi, që është një përqindje e madhe në disa shtete, është 8%, në disa 12, 11, por kjo do është një përqindje e madhe, pasi edhe kriterit e smundjes së shëqerit zvoglohen, do me thënë nëse derit e njerëzit që, ose gruaj që nuk është shtatzane janë njësit pak më të mëdhaja, të gratë shtatzane janë 5-0-0. I dim arsyet pse paraqitet tek shtatzania, diabeti? Arsyet mund t'i themi se një jetë e begatshme, një ushqimi begatshët me edhe më pak aktivitete fizike ndoshta, edhe ushqimi më kalorik, edhe ndoshta edhe gra shtatzane më pak lëvizin, më pak punojnë, më pak aktivohen. Në përgjithësi
sidomos tash sa ka qenë edhe kjo situata me Covid, jena munduar që ti kursejmë nga Shtatzane dhe prej 28 jafë ose prej 21 jafë i kena lënë në pushim mjekësor. Mirë po edhe në përgjithësi, disa gra e kam punën më të rëndë, në Sloveni punojnë si gra, si burat, një numër i madh edhe kanë në disa fabrika punë të rëndë dhe kursejnë, ashtu që pastaj mendoj se stili jetës e ka pru edhe ose edhe testimet. Edhe stresja, mund bërë. Edhe stresi edhe testimet se më përpara nuk kena shkuar në atë që të testohen gra Shtatzane me për sheqerin. Tash gjatë dyherë gjatë Shtatzënsisi i testojmë analiza laboratorike edhe zbulohen më shumë, mirë po kjo ndihmon që ato më shumë të edukohen, më shumë të kenë kujdes edhe në ushqim, pasi mendohet që nëse paraqitet shqeri diabeti i shtatzënsis, atër ka gjasa që gjatë jetës ajo të smohet për diabetin e tipit D më vonë. Për atë shkak mundohena që të prevenojmë së më herët që të mësojmë mënyrën e ushqimit, mënyrën e jetesës që të parandelohet, që të mos kënë diabet. Përveç që diabeti do thoi arre preklamësia është problem në vete, shtikja e lartë. Një gjendje që paracitet zakonisht vetëm gjatë shtatzanis dhe disi pas lindjes, pas një muaj dy, tërhiqet kjoj problem shëndetësor. Shpar pëndohë, doktorisht? Cilat janë risit më të reja në këtë drejtim? Dhe me thamë, preeklampsia është një gjendje e rëndë. Ne mjekët gjinekolog, pse tere kena frikë, për atë shkak, se këtu paraqitet ndryshime në placentë. Edhe atëherë, dhe me thamë, të na, të gruaja shtatzane, rritet shtypja, që të mund me shtypje më të madhe të kaloj gjaku në për placen të fetusi. Edhe për atë të rizikohet jeta e nënës edhe me këtë edhe më vonë edhe jeta e fetusit. Nuk duhet që të reagojmë që me medikamente të ullim sa ma shumë pasi me këtë vjen më pak furnizimi i fetusit me gjak dhe me gjithë elementet tjera ushqiese. Por mundohena që në javët e duhurat të lindim grojmë shtatzënë me këtë e parandalojmë këtë proces. Dëshë të lidhë me këtë se prej klamësia paraqitet edhe të gratë infektuara me COVID, në 19 pasi gra shtatzënë në përgjithsi ka një hiperkoagulim më të madhë në shtatzënësi, por edhe virusi COVID përshkakton pak edhe më tepër, ashtu që paraqiten mikrotrombe në placentë dhe kjo e bën gjendjen e preeklampsis në gra shtatzënë që infektohen me COVID. Ashtu që kena atëherë lindje më të hershme, përshkak se duam të shpëtojmë nënën edhe foshnjën, kena lindje më shumë të hershme, kena foshnjën me pesh më të ullët, në basi lindin më herët, ashtu që njëra situate bi tjetërën, edhe lindje me cezarea më shumë. Kjo e rritë numrin në lindjeve cezare, lindjeve me pesh të vogële dhe lindjeve më të hershme. Ose është foshnja më e vockër e lindur, para kohë? Po, ne kena me jaftë të caktuar edhe gramët caktuar asë shtatë. Dikur, të ishte muajnë e shtatë, vëra ndodhë që muajnë e gjashtë. Unë dhe që të rëgoj kështu për afërsisht, që të keni pastirë se si është, të me thënë shtatzënsia zgjatë 40 javë. Për afërsisht. Dhe me thënë 20 javë duhet të jetë mesi i shtatzënsis. Dheri atëherë foshnja ka 400-500 gramë. Pasin dërim në mesin e shtatzënsis formohen organit dhe pesha nuk rritë të atë shpejtë sësa formohen organet dhe prej javës 20 dërim e 30 foshnja ka 1 kg, 100 dërim 1 kg, 300 gram. Do me thonë prej 500 gram është borë 2-3 herë më tepër. Prej javës e 30 dërim 40 foshnja ka prej 3 kg, 3 kg e gjithë dërim 4 kg. Atëherë fillon pesha në 3 mujorin e fundit që të rritët shumë shpejt. Mund të them që kishëm një rast të para se me arë këtu që ishte foshnja 37 javës që duhet të kishte gati 3 kg, kishte 1 kg e 800 gram. Mirë po ishte mirë, pasi pjekuria e bënd të vetë. Nuk janë krejt gramët edhe peshen në javët janë më të rëndësishme të shtatzënsis. Edhe ishte mirë, është që e pritëshim dikun 2 kg e dishka edhe lindën para kohë 37 javë, mirë po lindi 1 kg e 800, por ishte
Pa pasoja. Doktoresh, tani do jele juve të arumbullaksoni këtë emision me atë që mendoni, dëshironi të ndani me shikuesit të emisionit Provita, qoftë në aspekt të grave shtatzëne, mirëmbajtjes së shëndetit trupor, të foshnjës, po edhe shëndetit psiqik gjatë kësaj pandemie, apo gjithçka që mendoni se doni të thoni me ne dhe të ndani me ne. Po, mendoj se shumicën e rasteve, shumicën e çështjeve i theksuam, është mirë që gra shtatzane të kujdesen, si shtam, që të mos fitojnë shumë në pesh, që të hanë shëndosh, që të kujdesen gjithë të masat që i kena përmendur. Tani në hulumtimën më të reja preferohet vitamina D të merret të gjithë gra shtatzane dërim 400 e nota si prevenim, po nëse ka munges prej 1000 deri më 1500. Edhe nëse të kenë kujdes nëse kanë të sëmura, afër të lajmërohen, të mos e mshehin, që me këtë të mbrojnë edhe veten, edhe personelin, edhe familjarët, edhe të vakcinohen për gripën, kur të jetë gripa sezonale, edhe tash që di në Maqedoni nuk jam e informuar për kollin e keqë, që është të na rutinale më për gra shtatzane. Mos t'i harrojmë edhe gratë në ose para menopauzës, me ilaçe ta kalojnë apo pa ilaçe? Shkurt, se është temë në vete, por mos dalim që flasim vetëm për gratë shtatzane, po. Me ilaçe mendoni me hormone apo pa hormone? Me hormone, ju e dini më mirë tani. Se di, ndoshta unë, sa kum hastu pak në bisedë me kolegët, është pak më tabu kjo tema e hormoneve, nuk jepet, nuk preferohet, mirë po, menopauza është një çështje që një shumicë e vogël, një numër i vogël e grave e kalojnë pak më lehtë. Në përgjithësi një numër i madh kanë probleme, si që janë, ne u thonë avalunge, dhe me thonë temperatura, që nuk është një temperaturë e trupit, por është një ndjenjë që në moment kena ndjenjë, kena temperaturë, kena mos fjetje, anksiozitet, ankth, si thonë, edhe paraqiten, edhe kjo paraqitet për shembull në parafërsisht në moshën 50 vjeçare, kur gruaja është ende aktive, ende punon, është në moshë ende të mirë, edhe nuk duhet të lejohet që një grua për shkak të predikimeve të dikujt, të mjekut ose të rrethit ose të farmaceutit, të mos marrë hormone nëse asaj lejohen të marrë hormonet. Është mirë që në atë kohë kur të fillojnë të merren hormonet, të bëhet analiza mamografia e gjirit, dhe nëse nuk ka ndonjë shenjë, hormonet preferohen të merren, pasi kualiteti i jetës, i punës në atë kohë nuk duhet të harohet, edhe që të mund një grua në moshën më të mirë se jo 50 vjet nuk është të funksionojë normal dhe të jetojë normal. Po, ne i preferojmë edhe nuk kena antireklam kunder hormoneve dhe vo preferoj edhe grave në Maqedoni. Është problem në vete kjo, pak flitet, pak din për këtë temë. Edhe pak hormone ka këtu se jam informuar, unë disa familjarëve të mi prej Slovenije u abi pasi... Do ju mbaj për fjale eventualisht. Më vjen keqë sepse të kenë. Doktoresh, ishte knaqësi, sinqerisht dolëm pak ndoshta edhe... Jo, jashtë COVID-19, nga se gjatë gjithë kohë si ne tek ne jashtë edhe në mbarë botën po flitet për COVID-19, shpresoj uroj që sa më shpejtë përfundoj kjo që të flasim edhe sa më letë gjithë ta kalojnë ata që do preken, se ndoshta edhe i kemi lodhur shikuesit, por ja që kemi dhe jetojmë, bashketojmë me pandeminë, me virusin korona edhe si duket edhe mjaftë kohë do në shkoj. Kështu ishte knaqësi që kemi në studio, e dini se jeni të miqësorë dhe zohet, edhe kemi shumë tema tjera për të folur, besoj në, edhe shpresoj në bashkëpunim të më të qeshëm. Faleminderit edhe juve. Ja pra, shikues të nderuar, do qëtë edhe Provitën e sontme, drejt për drejt, ku në studio, bashkë me ne dhe me ju kuptohet, ishte doktoresha Atia Ismaili, ginekologe nga Maqedonia, por që jeton dhe punon tashmë 20 vjetë po thuajse në Sloveni, besoj se patë të qfar të dëgjonin, dërko që edhe këshila që ishin të adresuara, sidomos tek gratë shtatzënet ti zbatojnë ato. Ne ju lëm këtu për të parë të hënën e ardhshme dhe të hënën ma mërmendja nëse nuk dëshën diqka ose nuk kemi ndonjë tem shumë aktuale, do keni mundësi të ndiqni Provitën e realizuar në Kumanov dhe Likov. E deri atër, unë ju përshëndes dhe natër e fjerë.
Me maska dhe pak nuk është edhe lehtë, doktoresha. A këllë një orë?